Zotiește ce forța inimii, dă-ne unde ai spre zor, să se zotiște din tar, unime soiere nu cam fi, unime soiere nu cam fi. Zotivește și forța inimii, dai de unde ai spre sol, dashur dëgjues, dashur vëllezër dhe motra, qofni vduar Jezu Krishti. Që sërish po takohemi në këtë vend të shenjtë, ndodhemi në shtëpinë famullitare të famullisë së Letnicës, jemi këtu te zoja e bekuar, te zoja Cernagore, siç i themi ne në popull. Jemi në ripërtritjen shpirtërore së bashku me disa prej vullnetarëve të Radio Marisë së Kosovës, kemi ardhur këtu për të tërhequr pak për ta shijuar më ndryshe edhe këtë ambient, por mbi të gjitha ato nëzitjet e shpirtit të Zotit, mirë që ti bëjmë disa hapa për para në rritjen, në pjekurin e jetës shpirtrore. E në këto qaste e kemi këtu Don Lush Gjergjin, shtyllën mund të themi të bashkëpunëtorve tonë, dhe vërtet që mund t'i drejtohemi gjithmonë me këshilla dhe si një babe të mirë. Don Lush, falenderojmë nga zemra që ke gjetë kohë dhe ke ardhur këtu për të na ofruar disa prej mendimeve, nxitjeve që do të na shërbejnë edhe neve për reflektim, për meditim, për rritje shpirtërore. Nuk po e zgjas më shumë, fjalën më njëherë po ta jap ty. Falenderojmë Zotin që na i ka dhanë mundësien që të jemi së bashku, në kërkim të asaj që ka ashtë plani dhe vullneti i Zotit. Unë dënë Shtefnin e pyta para pak minutash, a keni folur, a i keni ambientuar njerëzit ku gjenden, jo vetëm geografikisht, po Letnica si shejtrore e zojës Letnicës apo zojës Cernagore, e sidomos Letnica si vend i takimeve e ngjarjeve të mëdhaja dhe të rëndësishme shpirtënore për shumë njerëz, jo vetëm për besimtarët tanë katolik, por edhe për gjithë njerëzit të cilët me zemër vinë dhe janë në kërkim. Ma si jemi natën e festës së madhe të shëlbumit, jemi në pregaditje dhe në pritje të ardhe së shpirtit shajt, atëherë si tim, në bazë të udhëzimit të Don Shtjeftit, dhe ko marrën prania e shpirtit shajt në jetën tonë. Shpirti shajt ka vepruar në rënd të parë në jetën e Virgjës Mari. Krye vepra e shpirtit shajt është Maria. Sepse ajo jo vetëm e ka njohur, jo vetëm e ka pranuar, jo vetëm e ka zbatuar planin e Zotit, por ajo është bënë hyjlindse me fuqin e shpirtit shajt. Shpirti shajt, vetja e tretë hyjnore, ka qenë dhe mbetet protagonist i jashtëzakonshëm në jetën e zojës bekume, Virgjës Mari. Dhe jo rastësisht, ajo i mledh apostujt, pas të ngjiturit të Jezu Krishtit në qill, në sallën e darkës së mbrame, në pritje, në përgatitje dhe në lutje që të vinë shpirti i shenjtë. Çka ka përjetu ajo, tash të përjetojnë
edhe gjithë apostujt. Dhe ndikimi i tret, i vazhdushëm i shpirtit shajt, ashtë në kish, ashtë në jetën tonë. Dhe këtu, e kemi një shembull të jashtëzakonshëm të pranies dhe të veprimit të shpirtit shajt në përmes zojës sërnagore në Letnicë. Janë dy ngjarje, se ne shpeshherë jemi të prirë të mendojmë edhe lexojmë, edhe besojmë se ashtu ka qenë, në fillim të kishës, shpirti shajt ishte i pranishëm dhe veprus, ndodheshin shumë ngjarje e shumë mrekulli, e njerëzit atëherë i bashkangjiteshin asaj bashkësia, asaj bërthame të 12 apostojve. Të se kjo ka qenë dhe ashtë strategjia ta shujmë ashtu e shpirtit shajt. Por, shpirtit shajt nuk është lodhas, nuk është hargju atëherë me dhoratat e veta. A i vazhdon të jetë i pranishëm dhe veprues. E Letnica është një dëshmi konkrete. Po i tregoj pse dhe si. Në Letnicë ka ndodhur ngjarja e madhe e martirëve të Anamarabës, martirëve të Karadakut, që janë martirët e Stublës, Binçës, Vërnakollës dhe Terzijajve, viti 1846-1848. Çka ka lidhje kur janë martirët e Letnicës? Lidhja është shumë e fortë dhe është frymëzim i shpirtit shajt. 24 kreret e këtyre 5 fshatrave, që me dekada, me shekuj, kanë jetue si kripto-katolik, por dhe kripto-shqiptar, sepse për t'ju ikur dhunës, tatimeve diskriminuese, keq trajtimit të perandorisë turko-otomane, ata e kanë zgjedhë një modus vivendi, një mënyrë mbijetese, ta quajmë ashtu, mrena për mrena, edhe Bogdani ynë i përshkruan kush janë laramanët, ashtu i ka quajtur populli, ndërsa kripto-katolik është shprehja teknike. Çka do të thonë kjo kripto-katolik? Katolik i fshekt, se kriptus edhe apo kripte është fjalë greke. Kripto-katoliket kanë qenë ata që me shpirt, thot Bogdani, me zemre, me bindje, kanë qenë krishterë katolik, kurse jashtë janë paraqit si muslimanë. Kripto me zemre, me traditë familjare, kanë qenë krishterë, mirë po në borë e jashtë o borit janë paraqit si toqë. E atëhere, në atrave, kanë ardhë Letnicë të zoja Cernagore. Dhe pas këshillimeve, lutjeve të ndryshme, janë betuar. Betimi i tyre ka qenë ky, të vdesim po, të tradhtojmë jo. Dhe më thënë janë marvesh me familjet edhe me fshatrat, ne do të shkojmë të Beg Gjinoli, i cili ishte me Selinë Gjilan si përfaqësues i perandorisë turko-otomane dhe kanë thënë, Beg, jemi shqiptar dhe jemi katolik. Edhe Beg Gjinoli ka qenë laraman, vetë mbiemri Gjinoli është Gjini, ka qenë i Sadovinës me preardhje. Për ka thonë, për çka ju duhet juve kjo të është basini lugave, apo shqipni, unë jam Beg, jam si ju, i kam gjithat mirat, e përfaqësoj perandorien turko-otomane këtu, rrini dhe ju që ashtu që shkeni qenë, edhe keni me pas një jetë të qetë, është munduar me premtime dhe me kërcnime, të androjnë menën, për ata kanë thonë, jo, të vdesim po, të tradhtojmë jo. Kjo ka qenë vepra e shpirtit shajt, dhe prifti, nëse keni sjell pak rreth kishës, e keni pa një varr, atë Anton Marojevic, ka qenë prift franceskan, me preardhje prej Starigradit të Hvarit të Kroacisë. Misionar ka qenë në Lezhë,
të Shqipëris. Lezhë ja kanë masakrua besimtarët, e kanë djegë, e kanë rënuar kishën, kur ka dëgju se ka ende katolik në këtë zonë, ka ardhë si misionar vullnetar. Dhe ai, si njeri i cili ka përcjellë në gjare që ka pëndohë, e ka kuptua se në vitin 1839, Perandoria Turko-Otomane e ka dhënë një ferman. Ferman është dekret, është ligj, në përmes cilit, me trysnien e fuqive të mëdhaja atëhere katolike, të krishtera, Austro-Hungaria, Gjermania, Franca, Italia dhe Rusia, e kanë detyrue Perandorin Turko-Otomane që ta pranojnë dhe ta nënshkruajnë dekretin fermanin e liris fetare. Ata në letër e kanë shkru, por kur se kanë respektu. Patër Anton Marevici, kur ka aktu e i ka pashi, kejtë rrethi janë Lara Mani, ju ka thonë, për pse rreni kështu? Pse nuk dilni haptazi? Ju jep të drejtën Porta e Lartë, Stambolli, Konstantinopoja e dikushme. Dhe i ka pregadit për një deklarim. E këtu është fuqia e shpirtit qajtë. Të dalsh për para një fuqies, mbi fuqies, njerëzore, pa asha. Dhe të deklarosh, jam i krishtar, dhe se i krishtar, dua të vdes. Në Vorrin, në Mohaliç, ku ka qenë një kapel, pas taj turqit, fatkërsisht, edhe eshtat e tyne i kanë zerë prej ati Vorri, e i kanë qitë në deti, shkruan. Ne, për hirë të Zotit, kemi kanë, atë Shqipja jo në qenë, katolik të krishtar, të tilë duam të jetojmë dhe të vdesim. Që është e vërteta e trefisht, prej Zotit rjedhim, me Zotin jetojmë dhe të Zotit kthehemi. Kjo është frymëzimi i shpirtit shajt. Atë Anton Marevici, me pasenve në ndonjë popull tjetër, ishte shpallë moti shajt. Se i ka përgadit partë tanë për martirizim, kure ka pas se shka ju ka ndodhë, Begjinolli, kure ka pas që smunët as me premtime, as me kërcnime me ju nëru mendimin, atër i ka bërgosë edhe i ka dërguë ekspeditën e ushtrisë Turko-Otomane në këto vend banime me i marë prej fëmive në Djepë, deri pleqt e plakat që kanë qenë para vdekjes. Tashtë, vargojt në cilët kanë qenë të lidhur në kam e në dur, kanë qenë dikun 25 ok. Oku është një mas turke ma tepër se kilogrami. E tashtë logarit një ju, prej këtyre vendbanimeve, Stublas, Binqës, Punakodës, Tërzije, në Gjilan, prej Gjilanit në Prishtinë, prej Prishtinës në Shkup, prej Shkupit në Selanik, kanë shku kam, me pranga në dorë dhe në kam. Pjesa dërmuse e tyre kanë vdekë rrugës. Kufomat e tyre s'kanë lanë asë një varosin, për ju kanë qitë qajve. Me gjithate, shpirti shajt dhe fuqia e Zotit e hirit e ti ka qenë shumë ma e fuqishme se sa kërcnimi, rrezikimi, vrasja, burgosja e tjera. Na shpesher jemi të prirë të mendojmë që dikur shpirti shajt ka bërë mrekulli. Shpirti shajt është i pranishëm edhe sot në kishë, edhe sot në besimtarë. Për aqë sa ne e pranojmë, lejojmë që ai tjetë veprus në ne dhe të na frymëzojë. Historia martirëve, më stasë gjasë se nuk është një orë historisë, po dhe shta mi ju të regu vetëm qka do me thanë, të besosh edhe të lejosh që shpirti shajtë e udheqë. Pastaj, kur kanë mërinë në Selanik,
për t'i munduar edhe më tepër me një anit e vjetër, i kanë vendos, i kanë shëtit poshte për pjetë, gjallë një pjesë të tyre i kanë gjujtë në deti. Ashtë tradita, se si një vajzë 4-15 vjeçare, e lodhur prej gjitha ti mundimit, prej gjitha ti udhëtimit, pastaj këtu është klima kontinentale, ati është klima kuptuat bregdetare, edhe fillon njeriu që prej kontinentales të kalojnë në bregdetare, fillojnë të humbë drejt peshimin, fillojnë të ndinë vetë vetën si kur i dehur, fillon të ketë një plogështi, asaj i ka ratë efekt, edhe është mbështet në krahërorin e nanës. Turqit kanë ardhë për flok, e kanë kap, dhe për zgjalli e kanë gjujt në detë. Skena është të mërshme nëse keni qenë në Binç, na e kemi historinë e martirëve të pikturume prej dy vëllezërve shqiptarë musliman, janë i ka vdekë, tjetëri është gjallë. E skena mu ka dukë aqë të mërshme që i kam thonë që të një mashkull, një djallë, që është nana e cila është këthyje gjallë. 79 mbijetuar janë këthyje në vitin 1848. Prej tyre, sot i kemi afër 10.000 shqiptarë katolikë në zonën këtu, apo gjëtiu në Evropë e në botë. Qka është kjo vepër? Ashtë vepra e shpirtit shenjtë. Kush ka mund njerëz të tanë të thjeshtë, t'i frymëzojnë, t'i motivojnë, t'ju japin guxim, kurajo, kënaqësi, që ta ndërmarrin këtë kaluari, shpirtit shenjtë. Edhe, është një sen shumë interesante e cila tregohet dhe është e shkrume, e dokumentume edhe në arkivet franceze, se atje, ka dashë zoti, turqit kanë dashë me i shparosë në këtë njërë. Mi për zoti s'ka dashë ashtu, kanë qenë motrat vincenciane dhe etrit lazarist, të cilët janë në bashkëpunim edhe me themelust, i kanë pas spitalet dhe shkollat e tyre atje, ata, kur kanë ndëgju për këto gjana se turqit, shpesh herë kanë ba kështu. Kryesisht, kryen gritë si ti kanë kap, e i kanë qu në turqi për ti qparas. E i kanë pytën, pse jeni ju këtu? Qka keni ba? A, i kemi dy faje. Jemi të gjallë dhe shqiptarë dhe jemi katolikë. Atëherë, janë interesu, dalë ka dalë, të shkruajnë përfarësuesve diplomatikë të Austro-Hungarisë, të Francës, të Gjermanisë, të Italisë dhe të Rusisë, dhe ata rishtas kanë ndërhy, e kanë kërcnue për andorin turko-otomane, nëse nuk e respektonë fermanin e lirisë fetare të vitit 1839, do të sulmohësh ushtarakisht. Atëherë Turqia o gjetë para një fakti, e të rëzikut, s'ka ndi qka me ba, ju kanë thonë të parë vetarë, zhjedhni ku të doni me jetu, jetoni si shqiptarë e si katolikë. Jo, këthehemi në rajt tona. Dhe gjenë ma bukra, e gjithë kësaj historie, ashtë qka të me thonë kur shpirti shenjt e vëdhesh njeri unë apo popullin. Ata, s'kan ditë gjumë, turqishtën, se kanë njoftë. Etrit, lazaristë dhe motrat kanë folë për posë turqishtës dhe frangishtën, vetëm një plakë, diçka, disa fjali ka ditën frangishtë shkru kronisti, e ka thonë priftit, e domë krishtin, e domë kungimin, në kemi arë për krishtin këtu. Prifti ka thonë, a, bukur, më rekulli që i kërkoni ju kungimin e Krishtin e Eukaristik. Por duhet ju pysë, se s'mu i me ju rëfyë, duhet të pëndoheni, e duhet ju pysë vetëm një gja. E ta shka fillu me interpretin, me ata që i ka kuptu pak frangjit, ka thonë, pyti njerës të tu,
a i falni ju turqit që ju kanë prunë këtë gjendje e që donë t'ju shparosin e që ju kanë mytë me sa e sa dhjetra e shina familjarët matë afrëmi të. Plaku e ka kuptu edhe ka fillu tash me bisedu. Njerës të tarnë të ullhequr prej shpirtit shenjë. Janë që ditë e i kanë thonë priptit, po që shpëna vetë? Jo vetëm i falim, po duam bashkë me ta me qenë në Paris, sepse ata mendojnë që i bojnë mirë kur në vrasin ne. A nuk është kjo frima e shpirti shajt e Krishti i cili jo vetëm falë, po lutët për armiq e kundërshtarë? Mendoj se në shembullin e martirëve të Karadakut, e kemi një dëshmi shumë të fuqishme të pranijës dhe të veprimit të shpirtit shajt. Por, mos të harrojmë, as në Vjezërën Mari, as në Kish, as në jetën e çdo, shpirti shajt nuk imponohet, nuk detyron, por ofrohet, mundësën, dhe varet prej nesh, sa ne jemi të gatshëm të pranojmë dhe të jetojmë me shpirtin shenjtë. Mendoj se kjo të gjënë është e rëndësishme. Unë sa vinë letnic, rëqethem. Rëqethem para vorrit të atë Anton Marojevicit, i cili është këthyë adhaj, e t'ju të regoj historinë e ti. Beg Gjinolli në shenjtë të hakmarjes, pse i ka përgadit, i ka vetë disu që janë shqiptar dhe janë katolik dhe kanë të drejt të deklarohen publikisht, qka ka bë? E ka dënu atë me një dënim që vetëm djallit i shkon në men. E ka lidh nën barkun e kalit prej Gjilanit e delin Selarik. Me ndëri bak, për me poshtërsu, për me mundu, për me anëzër, me athy vullnetin, për me jakjek, për mendje sa zemën në Zotë, i ka thonë, tash do të pash kush është Beg Gjinolli. Atë Antoni ka qeni lumëtër, ky është vullnetar, martirë, si kurse tantë kanë shumë vullnetarisht, ata kanë mujtë me nejten si Leraman e si Turq, kur kush si kishtë prekë. Atë Anton Marajviqi, vetëm kur ka kuptu se i kanë burgos kreret, ka shku në Gjilanë dhe i ka thënë Beg Gjinolli. Kush je ti Beg Gjinolli që nuk e respekton vullnetin dhe dekretin e perandorit turko-otoman që na jep lirin? Ka shku vullnetarisht për t'i mbrojt grigjën e vetë, besimtarët e vetë. Dhe ju ka bashkan gjitë, ka jetu e për 2 vjetë atje dhe o këthy. Dhe të dera e kishës, me rastin e përfundimit të festës, ka pasim farkë edhe ka vdek. Vorri ti ka qenë të varezat naltë, se dija keni shkue e sa jeni ambjentu, pastaj e kanë marrë, e kanë pruktu, dhe mbi vorrin e ti ndodhin shumë ngjarje. Ne si jemi të autorizum të themi mrekulli apo jo mrekulli, por me dhetra, me qina njerëz tregojnë se kanë shku të vorri i Pater Antonit apo Dom Antonit që do një thonjë njerëzit dhe kanë marë hire të mrekullushme. Deshta t'ju tregoj se shpirti i shajt nuk i përket vetëm Biblës, nuk i përket vetëm historisë, po shpirti shajt është aktual. Aj, nëse i lejojmë ne, na frimzon dhe na udhëheq, dhe në përmes nesh, banë mrekulli. Të besosh, të jetosh, dhe të dëshmosh Krishtin, sot është mrekulli. Dhe këtë mrekulli e banë prania dhe veprimi i shpirti shajt. Mrekullia tjetër është dashuria ime, ma e madhja, është Nana Tereze. Nana Tereze, gëngja jonë,
prej moshës 12 vjeçare deri në moshën 18 vjeçare, prej 1 muaj deri në 3 muaj ka ardhur në letnicë si shtegtare. Ka ardhur me tren prej Shkupit deri në Stagov. Prej Stagovës ka ardhur me çeze apo kam. Ose shpesh herë ka ardhur kam edhe prej Shkupit e përmes Kopilaçës, që është këtu në këto kodrat si për këtu. Pse ka ardhur? Ka ardhur është vërtet edhe për pushim. Ka ardhur është vërtet se ka vujt nga malaria, ka pas probleme edhe për frymarrje. Por mbi të gjitha ka ardhur për ta pasur frymarrjen e shpirtit të shenjtë. Ajo thot, si vajzë 12 vjeçare, me erdhi një mendim, një dëshirë, do t'i kushtohem Zotit. Pastaj i kam thënë vetvetes, jo, kësë është për mua. Unë, vajzë e bukur, unë që këndoj për mrekulli, bashkë me agën kanë qenë bilbilat e Shkupit. Unë që aktroj në teatrin që e ka ndërtu baba Kol, unë që jam maj mirja, jo vetëm e klasës, po e shkollës, ka pas shpirt, ka qenë plot me talente. Edhe shpirti mundan, është mundu ta largojnë prej Zotit. Thot Nara Tereze, androja të bahasha kontare. Androja të bahasha aktore. Androja të bahasha mësuse. Me gjithat e gjdo vjet, ajo ka ardhë në letnicë. Edhe, kurse kanë gjithë gongjën, kanë qenë disa vende, si kur ju të rije, të reja që jeni, të është edhe bani grup, 1, 2, 3, 4, shkojmë bashkë, dalim, është burimi, vrela e lumit, nalt, është shumë e bukur, e ka vende tjera. Unë e kam bani film dokumentar me Italien, me John Kolndrekajnë në këto zono, është mrekulli. Kur shikoj, shkojnë lotet, vendet ku gongja. Ose e kanë gjetë në ato vende, në lexonte, meditonte, shkruante poezi, ose e kanë gjetë, kur e kanë pa, ku e gongja, ku e gongja? Në kishë, para zëres. Pytja e saj, qka do ti o Zot prej meje? Ti madhurove jetën, e qka të bëj me jetë? Kja është pytja, rinia i me dashër, pytja kryesore që duhet edhe unë si meshtar, edhe vlau meshtar, edhe motra, edhe prindit që janë këtu edhe gjithni. Zot ti mu madhurove jetën. E qka të bëjt është për këtë? Së kur dikush kur ta dhuron ty një qka? Qka me bëvete, qka vyn? A është element dekorativ? Me si dikun për me pa, me thonë ma ka dhonë, apo është element që i përdorë. Qka të bëj unë me jetën time? Ti ma dhurove jetën. E unë, të qka të bëj? Dhe, pas 6 viteve, është këshilu me nanën lokë. është këshilu me i peshkvin e thatë, i peshkvin shajtë, që është në proces të lumëturimit dhe të shëjtrimit, ka qenë një për Sloven, Gnidovec, një pendestar i madhë, është këshilu me meshtar, një meshtar posaçërisht ka qenë në zemrën e nënës Tereze, atë Jan Brenković, ka qenë kroat, jezuit. Gjithë i ka pytë, me gjithë o këshilu. Por, ajo vetë më ka thanë, vendimi jetësor i gongjës ka ndodhë këtu në letnicë me 14 gusht të vitit 1928, 18 vjeçare. E qka ka vendos? Prap prania e shpirtit shajt dhe vepra e shpirtit shajt, qka ka vendos? Duhet të bëhem motër misionare për të ndihmuat të varfërit e botës.
Ne kesh mi thanë, një qmenduri e një vajzë shqiptare, 18 vjeçare, megalomane, e cila me ndonë se për, qka keme balë ti, ganxhe, me ndihmu dhe varfërit të botës? Me gjithët e, kjo të ndodhi. Për jo për merit të nanës Tereze. Ajo gjithmonë, ka thanë, nuk jam unë që jetoj, as që punoj, as që veproj. Ashtë Zoti, unë jam lapsi i Zotit. A i shkruan, e unë jam vetëm laps, bjen. Mendoj se këto dy ngjarje, që unë i përjetoj sa herë vi këtu, nuk i përjetoj vetëm këtu, po kur vi këtu, me detyrojnë të mendoj, të lutem, të thellohem në ngjarje prania e shpirtit shajt në jetën tonë. Të martiret dhe të nëna Tereze mui me prek me gisht. Dhe me dhe, këtu që e ka shpirtit shajt. Në jetën time, në jetën tonë, në jetën tonë, a hetojmë, a përjetojmë, a pranojmë, ne mas pari, se, sidomos, ne profesionistët e fjallës, si beshtarë, që t'ju thojmë tjerëve, që t'i mësojmë të tjerët, jemi të prirë, se ashtë misioni, ashtë dërgimi ynë. Por sa jeta ime flet dhe dëshmon për shpirtin e shenjtë. Unë kam shkru një meditim krejt tjetër, po kur e pyetat Dorsjefrin, a ke të tregu diçka si mës t'jenë parakatutista, mës t'jenë që vetëm geografikisht e dinë që janë në zonën kufitare me Maqedoninë dhe që janë në Letnicë. Geografia. Nana Tereze ka qenë e diplomume në histori dhe geografi në Kalkutë. Para e është bë historia dhe geografia. Historia e shpirtit shajt dhe geografia e shpirtit shajt. Mendoni sot i ka bi 6500 vetëm motra misionare të dashurisë në 158 shtete në botë. Dhe mrekullia vazhdon. Të kështim, Zoti, shpirti shenjtë ka bëhë mrekulli vetëm e nalën të rejtë. A dini ju që ka do me thonë? Mendoni vetëm pak. Krejt vepra e nalës të rejtë, institucionet, shkollat, spitalet, strehimoret, vendet për njerëz buzë të vdekjes, qytetet e hares që janë për të gërbulli, gjitha këto veprojnë vetëm nga provania dhe bamirësia. Nana Tereze nuk ka pranu, nëse i kam thonë Nana Tereze une, për të japë, si vjetë, thëjmë një shumë, 10.000 euro. Edhe në motë më skiderë që pëtë japë 10.000 euro, si ka marë rastë parat. Jo, unë nuk duhet të mbarën prej te as prej kërkujt. Papës, shën pali gjashtë, ja ka këthuj qekun. E për ju të regoj, pse dhe si? Që të më thonë tje shajtë? Dhe tje që i u dheqër prej shpirtit shajtë. Papa, ka qenë atje, kur ka shkur në Kalkutë dhe i ka pa, shka përbën në natërës, ka met i mahnitur. Edhe, kër o këthy në Romë, ka jetu vazhdimisht, s'ka mujtë, o këthy vetëm fizikisht në Romë, për shpirtisht ka met në Kalkutë. Edhe ka thonë sekretari shtetit, kardinalit Vio, duhet të bëjmë diçka për nanën Tereze. E kardinali Vio ka qenë një figurë shumë inteligente, shumë mirë, francez, i ka thonë shejti, lusim për nanën Tereze. Së mjaftonë. Atër papa, me dorët vetë, e ka shkru një qek 50.000 dolarë, në vitin 1965. 50.000 dolarë kanë qenë ma tepër se 500.000 dërsta edhe 1 milion dolarë. Më thonë, ka qenë një shumë prej madhe. Për e ka shkru për nanën Tereze. Nanën Tereze e merë.
shkon në kapel, parashetush me sakrament, me falendëru, e këshyrë për nënën Tereze. O, i thirë këshilë në vetë, thotë, e kena një dhuratë prej atë qajtë palit gjashtë. Për është një problem i vogël. E cilë është këj problem? Së mund të realizojmë qekon. Duhet të kthej. Thotë, nënën Tereze, për e kthejnë qekon papës. Po, nësë kemi fonde për nënën Tereze. Po fondi është për të varfërit e nënës Tereze. Edhe e kthejnë. Çmendën në Vatikan, normal që ka pas pro e kontra edhe atëherë dhe gjithmonë do të ketë në kishë edhe në botë, e i thojnë, që kjo e çmendura i ndijës, a së kam ditë që është shqiptare, atje mendonë se o pak, a kush e dinë se pse ja ka këthy papës. Kardinali Vio, si figurë diplomatike dhe si njeri i matur, i thot bashkëpunëtorëve, po pse po nervozoheni, griheni kështu në medveti e flitni palidhje? Na e kemi delegatin tonë atje nuncit, e thirim e i thojmë, qa ka ndodhë, s'po kuptojmë, nana Terezia ka këthy që e kënë papës. E thirin, i tregojnë, aj, e thirë nana Tereze, edhe thot, shumë bukur që papa është kujtu për të varfërit tanë, po se ka shkru për të varfërit, po ka shkru për mua. Asë një bankë nuk mund me realizu këtë qekë se nga s'kemi fonde për nënën Tereze, po për të varfërit e nënës Tereze. Dhe papa në urtien, në mirësien dhe dashurin e vetë, për zdyti, me dorë dhe vetë e shkruun për të varfërit e nënës Tereze. A Tereze e pranon dhe thutë, dhe është Zotë që të kujtohet edhe ndonjëherë. Papa, 10 ditë vizitet që ka bënë në Indi, ja falë automjetin që ka qenë ekskluziv i prodhum prej Amerikës, vetëm për atë udhëtim. Normal që nëna Tereze aska hypë në te, e qëtë në lutëri, e qëtë dhe me te, e ndërton qytetin e Harez, që është qyteti i të gërbulluve, 35.000 të gërbullur 18 km afër Kalkutës. Këto dhe në ngjarjet e ndryshme nuk janë vepra të Shpirtit Shenjtë për ju? Si mund t'i spjegoni? Hajde spjegoni ju në mënyrën e juaj, përpos me fuqinë e fesë dhe me frymëzimin e dashurisë. Prandaj e jemi në një kohë shenjte dhe falenderojmë thash Zotin që na i ka dhënë mundësinë që të jemi bashkë, që të jemi në hijen e Zojës dhe ajo më mirë se askush, ajo i ka udhëheqë edhe apostit në pritje dhe në pranim të Shpirtit Shenjtë. Prandaj thash Zotin që ardhja e jonë, ardhja juaj këtu, tjetë një ngjarje e cila do të vullos fenë e sidomos do të angjallë dashurinë. Se dy krihë janë, të kesh fe e mos të kesh dashuri, s'ke kur gja. Të kesh dashuri, por pa fe, ka me gjatë shumë, ka me qenë, si kur me kalë kashtën ose sanën, si se shpejti ka mush dukë, sepse prej fejës, bulon dashuria dhe dashuria e ushqen fejen dhe ndihmon që ajo tjetë dashuria në veprim si që kom qujtë une nana në Tereze. Mundova me disa fjalë me ju të regu se si Shpirti Shenjtë ashtë i pranishëm, sidomos në këtë shejtërore dhe ka 10-ra, 100-da njerës edhe që si përkasin popullit tonë, edhe që si përkasin kishës tonë, këtu vinë të gjithë. Bile, Romët e kanë shprejhen na që i quim, na ka metë fjalla, ma gjupë, po ata janë Romë, dhe Romani, apo Romë, do me thanë njeri, janë njerës, si kurse jemi edhe ne, ata që flasin slavisht, thojnë, idemo kod majke, shkojmë të nana. Ata që flasën Shqipë normal, thohet, shkojmë të nana.
Maria është nana e Krishtit, nana e kishës, nana e besimtarve. Dhe atë çka ajo ka pranu për shpirtit shajt, nxizja, shtatzania, lindja e Krishtit, vazhdojnë t'i adhuroj botës, sidomos në përmes kishës e në përmes sakramenteve. Do shta e zgjata pak, por deshta që këtë përvoj, që është përvoj me një mënyrë personale edhe imja shpirtnore, që ta keni edhe ju me dy shembuj konkret, martirët dhe nana Tereze, dëshmitar të pranijës dhe të veprës së shpirtit shenjt. Faleminderit. Dënysh nga zemra të falenderojmë për këto fjalë. Unë besoj që mas tyre fjalëve edhe qëndrimi jon këtu sot dhe nesër do të jetë pak më ndryshe, sepse tash do ta shohim pak nga një horizont më i gjerë, sidomos duke pas parasysh këtë histori kaq interesante mbreslanse lidhur me nanën Tereze. Atëherë të dashur vëllezër dhe motra, të dashur dëgjues, ishim drejt për drejt këtu nga shtëpia familitare e Zojës Bekume në Letnicë. Meditimin na mbajti Don Lush Gjergji, cilin e falenderojmë. Ne do të vazhdojmë në orën 17:30 ta kemi rozarin e shenjtë, gjatë kësaj kohe do ta keni mundësinë edhe ju të rrëfeheni. Kurse në orën 18 do të jetë mesha e shenjtë me popull. Kurse në orën 21 do kemi adhurimin me të shëjtrueshmin sakrament. Kudo qofshi, ju bekoft dhe ju ruaj të hyjët pushtetshëm, Ati e Biri dhe Shpirti Shenjtë. Amen. Të në gore kemi nga anë, gjithë me shive da është të një. Tazë në Zotit vite vi ka hire dorë të be. Sajte bukrën gjithë gjullzimit, sajte madhes kyve dores, i thonë zoja së nga gore, me këmim prend së ndëzë. Slume zoje e të birisaj, nga një qëtë nër mot e jet. Slume zoje të birisaj, nga një qëtë nër mot e jet.